Speranca TV paraqet. Jam një burr 65 vjeç. E vitin e kaluar dola në pension. Për 40 vjet me radhë kam punuar si magazinier në një kompani të madhe shumice. E çdo ditë e jetës sime kishte të njëjtin ritëm. Zgjohesha në orën 6 të mëngjesit, pija kafen, merrja autobusin dhe mbyllesha në magazin deri pas dite vonë. E kur erdhi dita për të dalë në pension, të gjithë më thoshin se më në fund do të pushoja dhe do të shijoja jetën. Por e vërteta ishte krejt ndryshe. Kur je mësuar të punosh gjithë jetën, liria e papritur të ngjan më shumë si një barr. Ditët bëhen të gjata dhe shtëpia dukej shumë e zbrazët. Unë jetoja vetëm prej shumë vitesh dhe heshtja e shtëpisë filloi të më rëndonte shumë. E për të mos mbetur i mbyllur gjithë ditën, vendosja t'i vija vetes një rregull. Çdo mëngjes do të zgjohesha në të njëjtën orë si atëherë kur isha në punë. Do të vishesha mirë dhe do të dilja të blija bukën dhe gazetën. Kështu zbulova një furr buke të re që sapo ishte hapur në fund të lagjes sime. Ishte një dyqan i pastër, i shtruar me pllaka të bardha dhe një banak të madh xhami ku ishin rreshtuar byreket, buke të ngrohta dhe ca kifle. Aty punonte një vajzë. Ishte 25 vjeçe. Ishte një vajzë e thjeshtë, e palodhur dhe gjithmonë në lëvizje. Herën e parë që hyra, ajo po sistemonte raftet e sipërme dhe zbriti menjëherë për të më shërbyer. Më dha bukën dhe një byrek me djath. Unë i dhash parat, mora qesen dhe ika, asgjë më shumë. Por të nesërmen shkova prap, dhe të pasnesërmen po ashtu. Pa e kuptuar, ajo vizitë e shkurtër në furrën e bukës u bë momenti i vetëm i ditës ku unë flisja me një njeri tjetër. Me kalimin e javëve, ne filluam të njiheshim. Kur hyja në derë, ajo nuk më pyeste më se çfarë doja. E përgatiste qesen time sapo më shihte nga xhami i jashtëm. Në ato ditë, kur furra nuk ishte shumë njerëz, unë vonohesha pak më gjatë tek banaku. Ajo fillonte të më tregonte për veten e saj. Më tregoi se jetonte me qira, se punonte në turnin e parë për të mbuluar shpenzimet sepse kishte dëshirë që një ditë të hapte një biznes të sajin. Unë e dëgjoja me vëmendje. Me pëlqente mënyra se si fliste. Ishte e qartë, e vendosur dhe kishte një energji që mua më mungonte prej kohësh. Pa e kuptuar as vetë se si ndodhi, ajo u bë arsyeja pse unë prisja me padurim të zbardhte mëngjesi. Fillova të kujdesesha më shumë për veten, të ruhesha çdo ditë dhe të vishja rrobat e mia më të mira, thjesht për të shkuar deri tek furra e bukës. Doja ta shihja të gëzuar. Në një mëngjes e ishte 10 orë, kur jashtë po bënte shumë ftohtë, pash që ajo po fërkonte duart nga i ftohti pas banakut. E të nesërmen, para se të shkoja tek furra, u futa në një dyqan rrobash dhe bleva një shall të trash dhe një pal dorza. E kur shkova për të marrë bukën, e lash qesin e vogël me dhuratën që i kisha bler mbi banakun e xhamit. Kjo është për ty, i thash, që të mos kesh ftohtë kur vjen në mëngjes herët. Ajo u habit shumë. Në fillim nuk donte ta merrte, por unë ngulmova. Ajo ditë ndryshoi gjithçka mes nesh. Nuk ishim më thjesht klienti i vjetër dhe shitësja e re. Lindi një miqësi shumë e ngushtë, e unë zbulova një lloj kënaqësie të re në jetën time, të shpenzoja për të. Ditën që merrja pensionin, rruga ime e parë ishte qendra tregtare. I blija parfume, çanta, këpucë. Çfarë do që shihja në vitrinë dhe mendoja se do i shkonte, e blija pa u menduar 2 herë. E dija shumë mirë që pothuajse të gjithë pensionin tim po harxhoja pas saj.
Muajin e shtyja me kursimet e mia të vjetra, por nuk më bënte fare përshtypje. Vetëm ideja që ajo me priste çdo ditë dhe gëzohej nga gjërat që i çoja më bënte të ndjehesha akoma gjallë. Ajo nuk ishte një vajzë përfituese, përkundrazi. Sa herë i çoja diçka të shtrenjtë, ajo përpiqej të më ndalonte. Me thoshte që ishte e tepërt, që nuk duhet të harxhoja pensionin për te, por në fund i pranonte. Dhe bashkë me pranimin e dhuratave, bisedat tona u bën me personale. Ajo me fliste për djemt që e ngacmonin dhe me thoshte hapur që asnjëri prej tyre nuk e kishte seriozitetin dhe kujdesin tim, e asnjërin nga ata nuk i blinte qoftë as edhe një dhuratë të vetme. Këto fjalë me bënin të ndjehesha diçka pak më shumë se thjesht një burr në moshë që i blinte dhurata. Kisha filluar ta shihja si një grua dhe ndjeja që edhe ajo nuk më shihte më thjesht si një mik të vjetër. Kështu kaloi një vit i plot nga dita e parë që isha futur në atë furbuke. E për të shënuar këtë përvjetorin ton, por edhe sepse po afronte ditëlindja e saj, vendosa të bëja diçka tjetër. Bleva një varse të bukur floriri e ishte gjëja më e shtrenjtë që i kisha bler deri atëherë, e atë ditë vendosa të mos shkoja në mëngjes si zakonisht. E dija orarin e saj të punës dhe vendosa të shkoja në darkë, fiks në orën kur ajo mbyllte dyqanin. Ishte një mbrëmje me shi të lehtë, e rrugët e lagjes ishin bosh, e kur arrita tek furra, dera e jashtme ishte ulur deri në gjysmë gati e mbyllur, e drita kryesore e furrës ishte e fikur. Por nga brenda vinte një dritë e zbehtë nga dhoma e pasme, aty ku ishin furrat dhe ku përgatitej brumi. U ula paksa për të futur kokën, e dera e xhamit ishte e hapur. Hyra brenda, e banaku ishte bosh dhe i pastruar. Ajo pastaj doli nga dhoma e pasme, kishte në dorë një leckë me të cilën po fshinte tavolinat e punës, e kur me pa, nuk u tremba s'pak. Çfarë po bën këtu në këtë orë? Me pyeti ajo. I thash, kam ardhur të marr. Jashtë po bie shi dhe nuk doja të ikje vetëm. Ajo e la leckën me janë. Prit brenda atëherë, më tha, e jam brapa se këtu jashtë bën ftohtë. Unë kam vetëm 2 gjërat e vogla për të sistemuar dhe do të ndërrohem, e pastaj ikim. Unë kalova pas banakut dhe u futa në dhomën e pasme, e ishte një ambient i ngushtë e i mbushur me thas mielli në njërin cep dhe me 2 furra të mëdha që tani ishin të fikura, por që ende mbanin nxehtësinë e ditës. Tek ajo dhomë ngushtë ishte mjaft ngrohtë, e aty ishte një tavolinë druri ku ata zakonisht hapnin brumin, e unë nxora kutinë e vogël të floririt nga xhepi i palltos dhe e lash aty mbi atë tavolinë. Ula në një karrige pranë dhe prita. Kisha shumë emocione, e ndjehej diçka ndryshe atë natë. Ne kishim qenë gjithmonë të ndarë nga i banak i xhamit e nga klientët e tjerë. Tani ishim vetëm të mbyllur në një dhomë të ngrohtë e të qetë. Pas pak minutash, ajo doli nga një derë e vogël aty brenda ku mbante rrobat e saj. I kishte hequr rrobat e punës dhe kishte veshur një kemish dhe pantallona, e flokët i kishte lëshuar. Erdhi pranë tavolinës e drurit për të marrë çantën e saj dhe pa kutinë e vogël që unë kisha lënë aty. Kjo është për ty, i thash unë nga karrigja. U bë një vit që njihemi, dua që ta mbash kujtim nga unë. Ajo e mori kutinë nga tavolina dhe e hapi, e kur e pa varsen e floririt, nuk foli më njëherë, por buzëqeshi, e mbylli kutinë dhe e mbajti në dorë. Nuk duhej të shpenzoje kaq shumë, tha ajo. Kjo është shumë e shtrenjtë, unë nuk e meritoj gjithë këtë që po bën për mua. Ti e di shumë mirë pse po e bëj, i thash drejt për drejt. Unë nuk jam djali i ri që të them fjalë të bukura kot, unë bëj atë që ndjej. Ajo u kthye nga unë. Vetëm qëndroj aty duke mbajtur dhuratën, e unë ngrita nga karrigja. Hapat e mi drejt saj ishin ngadalë nga që kisha emocione.
e ju ofrova pastaj plotësisht. Kur ajo e ngriti kokën që të më shihte në sy, nuk kishim nevojë për fjalë të tjera në atë moment. Të gjitha ato mëngjeze, të gjitha ato dhurata dhe bisedat tona të gjata na kishin sjell pikërisht këtu. Unë ula pak dhe e putha direkt në buzë, duke menduar që ajo çfarë s'do më thoshte. Por nuk iku, përkundrazi, u ofrua edhe më shumë dhe ma ktheu puthjen me po të njëjtën dëshirë. E qëndruam aty në atë dhomë të pasme të furrës, duke u puthur për disa kohë. Kur ajo unë ngrit dhe u ul mbi atë tavolinën e drurit, atëherë unë ju ofrova pranë saj. Duart jo vendosa tek beli, nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjni subscribe.